Mr. Sandulovic, you visited Prishtina. Zoti Sandulovic, ju e vizituat Prishtinën disa ditë më parë, apo më sakt në ditën e shpalljes së pavarësisë së saj. Zhvilluat një takim me presidenten e Kosovës dhe patë takim edhe me kryeministrin e Kosovës. Për më tepër, ju vizituat Prekazin dhe ju parashtruat keqardhjen dhe trishtimin tuaj të thellë lidhur me krimet kundër njerëzimit që ushtria serbe kreu ndaj familjes Jashari, por edhe për krimet që ushtria serbe kreu në Kosovë. Dua t'ju pyes specifikisht për një fjali tuajën kur ju u shprehët. Në emër të Serbisë ndershme, unë kërkoj ndjes thellë dhe kërkoj falje për të gjitha krimet e kryera nga Miloševiqi dhe qeveria aktuale e Serbisë kundër shqiptarve të Kosovës. Ju jeni, zoti Sandulovic, njëri prej fare pak politikanëve serb që e kanë bërë këtë. Përse Beogradi zyrtar dhe presidenti Vučić nuk po kërkojnë falje? The official establishment in Belgrade and President Vučić not asking for forgiveness. Pyetja në gjuhën gazetareske është mu në shenjë. Shihni, nuk ka shumë ndryshim kur duhet të përgjigjeni pyetjeve të tilla si njeri ose si politikan. Pikpamjet e mia janë mjaft të qarta dhe të hapura, gjë që është e pazakont dhe shumë e dënueshme në Serbi, që ju të pranoni krimet e kryera nga qeveria juaj dhe njerëzit e zgjedhur në mënyrë legjitime, që dhanë ide të shëmtuara për të kryer krime të tilla. Para se të jap një përgjigje të plot, dua të theksoj se Kosova vërtet ka përparuar kaq shumë në të gjitha aspektet, sidomos tani, fal kësaj qeverie të tyre. Këto nuk janë fjalë lajkatuese. Njerëzit që më njohin e dinë shumë mirë që jam shumë kritik dhe i sinqert deri në fund. Po svim aspektima, pogotovo sada zahvaljujući ovoj njihovoj vladi, ovo nije dodvoravanje. Ljudi koji me poznaju dobro znaju da sam ja. Mirë po, mënyra se si kam komunikuar me kryeministrin dhe presidentin e Republikës së Kosovës, Shtetit të Pavarur, është vërtet një moment freskues për gjithçka që ka ndodhur deri më tani. Fal tyre ja arritëm qëllimit dhe kërkimi i faljes nga ana ime është vetëm kurora e punës sonë të përbashkët. Osjećajući trenutak za sve ono što se do sad dešavalo, zahvaljujući njima smo postigli taj cilj i moje izvinjenje je bilo samo kruna zajedničkog rada. Mr. Sandulovic, Zoti Sandulovic, shumë prej analistëve të rëndësishëm në Serbi, në Beograd, në këtë emision kanë nënvizuar një mesazh. Beogradi sipas tyre deri tani ka refuzuar që ta njohë pavarësinë e Kosovës dhe e zhvillon politikën e saj të brendshme dhe të jashtme në përputhje me sloganin Kosova është Serbi. Është ky thelbi i problemit me të cilin po ballafaqohet Beogradi si brenda ashtu dhe jashtë vendit? Sad ću vam dati jedan kompleksni odgovor koji treba da bude poruka i mislim da će Evropska unija... Tani do t'ju jap një përgjigje më komplekse që duhet të jetë një mesazh dhe mendoj se Bashkimi Evropian dhe veçanërisht administrata amerikane do ta kuptojnë plotësisht atë që synoja. Më pëlqen të jemi drejt për drejt dhe gjithmonë më pëlqen të eci përpara, prandaj më quen njeriu i së ardhmes dhe i zgjidhjeve. Ju lutem. Mos pranimi i krimit është një akt i shëmtuar, sepse ka ndodhur, duhet ta pranoj fatkeqësisht, ka ndodhur gjenocidi. Nëse vrisni civil të pafajshëm, gra, fëmijë, ky është gjenocid. Ajo që dua të them është se kjo qeveri aktuale nuk do ta pranoj kurrë. Ju siguroj me përgjegjësi sepse e di, kam informacion brenda tyre dhe e di pozicionin në të cilin ndodhet Aleksandar Vučić, i shantazhuar nga presioni i keqbërësit Putin. Ai asnjëherë nuk do të pranoj pavarësinë e Kosovës e as të lejoj që Kosova të antarësohet në Kombet e Bashkuara. Nikada prihvati nezavisnost Kosova ni da dozvoli da Kosovo uđe u jedine nacije. Molim vas, ja hoću jednu stvar da kažem. I dao sam čvrstu podršku Albinu Kurtiju i savet sam mu dao. Ni pod kojim... Ju lutem, dua të them një gjë. I dash mbështetje të fortë Albin Kurtit dhe Këshillova. Në asnjë rrethan nuk duhet të pranoni kurfar kompromisesh për krijimin e një asociacioni të komunave serbe. Shikoni, mbasi e bëra atë vepër njerëzore, jo politike, nuk mendoj se është përfitim politik. Është një vepër njerëzore. Të shkosh të pranosh veprën dhe të kërkosh falje. Askush nuk më ka gjuajtur me gur si që kanë gjuajtur me gur Aleksandar Vučić në Srebrenicë. Mirë po, kam hasur në një pakënaqësi të madhe të këtyre keqbërësve të Vučić, që më kërcënuan mua personalisht dhe familjen time. Bëhet fjalë për kërcënime të tmerrshme. Tani imagjinoni se si asociacioni i komunave serbe do të ishte një mënyrë për të shkaktuar vazhdimisht intolerancë, provokime të vazhdueshme dhe vazhdimisht do të ishte që serbët janë të kërcënuar.
Prandaj, ky është një mesazh shumë i rëndësishëm dhe një mesazh për serbët që jetojnë në Kosovë. Ata do të kenë më shumë të drejta në Republikën e Pavarur të Kosovës dhe mbrojtje nga ato autoritete, se sa në kujdesin e përjetëshëm të autoriteteve në Beograd.